Në konferencën e sotme me gazetarë, prezantimin tremujor të aktiviteteve e ka bërë drejtori drejtorisë së administratës publike në Gjiran, Nazim Gagica. Ai ka njoftuar për të arriturat e kësaj drejtorie, duke vënë në spikon fazën përfundimtare të digitalizimit të arkivit të administratës komunale. Si pas ti, me digitalizimin e saj do të mundësohen shërbime shumë të mira, më të leta për qytetarë, ma dje për një periudhë të gjatë kohore. Të objektiv final mbetet projekti madhor, pra projekti i arhivës së integrume të administratës komunale, e cila është në fazën përfundimtare të realizimit të saj. Një projekt i madh, një projekt i cili ka rëndësinë vetë për shkak të rëndësisë që ka në rrugën e dokumentave, gjithashtu edhe në qasjen në cilat zibët nga qytetarët në këtë arhiv për të nxjerë dokumentet e nevojshme për ta. Arhiva dhe që konsiderohet si zemra ose truni administratës, ka bërë që të shtyhet kjo periudhë kohore prej 2006 që mos të realizohet një projekt i tillë, por neve kemi arrit fal angazhimit, fal mbështetjes që kemi pas nga kryetari për me realizu këtë projekt, neve veç kemi arrit në fazën përfundimtare të implementimit të saj. Kemi seleksionu 200 metra lond dosje të cilat do të arrivohen së shpeti, shpresojmë që nga java e ardhshme do të promovojmë si hapsir fizike edhe si arhiv. Dhe mbetet faza finale e digitalizimit të shërbimeve në këtë arhiv. Edhe sa i përket shërbimeve të dhëna për qytetarët dhe efikasitetit në tërësi, kjo drejtori sipas Gagicës ka pasur rritje të shërbimeve, rritje të efikasitetit, reduktim të pritjeve para sporteleve, si dhe avancim të shtuar në dhënien e shërbimeve. Sipas tij, shpenzimet kanë shënuar rënje për 1% të dukshme dhe njëkohësisht rritje të efikasitetit të zyrtarëve në punë. Fal angazhimit të zyrtarëve, edhe atyre që s'kan qenë pjesë e zyrave në Gjilan, kemi integru zyrtarën nga fshatrat me qëllimin e vetëm për me balansu, për me ekulibru kërkesat e qytetarëve me shërbimet e dhonuna. Këto njoftime e konstatime drejtori drejtorisë administratës publike në Gjilan i ka bërë në vazhdin e konferencave të regullta të parapara për prezentimin e aktiviteteve tremujore të këti viti të organizuara nga zyra për informime komunës e Gjilanit.